ju tha që shumica e njerëzve veç ankohen, për çka keni shumë të drejtë, sepse ka një numër të madh ato qytetarëve në Kosovë që veç dinë me u ankuar dhe kujt tjetër. Ashtu. Po çysh është jeta e një milioneri? Jeta e një milioneri është që ajo çfarë tash pore. E, nuk janë të gjithë një tharëshëm njerëzit që kanë parë. Nuk janë. Ju e shini, specialisht shini, onë të hareshme të Instagramit, Facebookut, ku ata dolin të qesh, ju dini edhe shpesherë dhe artistet i shini duke qesh, por sa problemet i ka në përgaditin e asaj qesh edhe rekla, dhe për t'i bërë dhe tjere të qesh, sa punon ai për me bëmat ato skeqe, ndërsa ai në pjesën e vetë jetës bëma ki nuk është ai që ne e shohim. Andaj, shpesherë e qesh ura është e mirë, më në thirë në ka herë në emision, se për nëjshë e rol, njerëzit e pasën janë të edhe të harishëm, rol. Ata që punojnë, rol. Po, çka i bën më smë që janë të harashëm? I bën angazhimi. I bën angazhimi. Dëshira për me qenë suksesshëm. Dëshira për më smë të shtu. E njerëzit janë të prirur natyrshëm për me thonë që po, e kom ditur në që kam e të shtu. E kom ditur në që si shkon uj, kungulli mi oj gjithnje. Normalisht që dështimet janë pjesë e jetës, por une, kjo më ka detyru që këto 40 vite që jam menaxher, që asë një herë mos me dështu, dhe une mendoj që mas i s'kom dështu në kohën e pandemisë, s'kom dështu dhe në format të ndryshimeve politike, dështimi nuk është pjesë e imja, ajo është ato e di, për asy se angazhona dhe jam qëtëmon vigilante dhe syqel nga jo që ka bëj, dhe ajo më ka shti që me majtë vigilensën, me majtë me qenë ajë, të cilën për me majtë një vend parë, ju e dini.